Sot nderojmë në vendin edhe pranë trupave, dashurve tonë, të atyre që u flijun për liri, e pra në vendin e masakrës së Reçakut, masakrë që e kthej vëmendjen e NATO-s të Amerikës për krimet serbe në Kosovë. Jemi mirënjohës Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, gjithë brezave që kanë luftu për liri, përkulemi me respekt për jetë para të rënëve për liri këtu në Reçak, ashtu si përkulemi në Prekaz e kudo ku kanë ra dashurit tonë për lirinë e Kosovës dhe përjetësisht mirënjohës NATO-s dhe Amerikës për ndihmën. Ta gëzojmë lirinë, e vërtetë është se nuk është vendosë drejtësia për masakrat në Kosovë, jo vetëm për Reçakun, po edhe për Mejën e për shumë tjera, dhe po ashtu është e vërtetë se padrejtësisht vazhdojnë mu gjykue udhëheqësit e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, e nuk gjykohen ata që i kanë krye krimet anembanë Kosovës, sikur që e dini në gjithë Kosovën, e ka vend masakra, edhe është një akuzë që kërkon drejtësi. I përjetshëm kujtimi, lavdi.